Me nisim të mëngjes me përveç se me të ftuar të këndshëm që i duam shumë fort, me lajme të mira e me dhurata. Erisa Bojari, mirë mëngjes e mirë se erdhe në studion e emisionit Info Plus. Mirë mëngjes dhe më faleminderit shumë për ftesën. Të urojë një vit mrekullueshëm. Jena fillim vitin gjithsesi. Absolutisht, po me që po shihemi për herë të parë për këtë vit, uroj edhe ty një vit shumë bukur. Ti do na nisësh ne vitin bukur. Do na nisësh vitin me dhurata. E mbani mend që kemi diskutuar para pak kohësh, në fakt sepse nuk ka shumë kohë nga era e fundit që ti ke qenë në studio, por një kurs i cili fliste se si të menaxhojmë ankthin, si të përballemi me ankthin, edhe gjithçka tjetër që ju mund të kishit akses brenda këtij kursi online. Tani, na trego, po ta lë ty nderin, na tregosh se çfarë konkretisht është dhurata. Faleminderit shumë. Ju uroj vërtet një vit mrekullueshëm edhe po, është një dhuratë që vjen këtë fillim vitit, faktikisht ka startu në kohën e Krishtlindjes, natën e Krishtlindjes unë e kam bërë publik edhe në rrjetet sociale, edhe deri tash e kam zgjuar ta lasi ku, sepse kam qejf që më lan sa më shumë mundësi njerëzve me përfitu. Dhurata është kursi si të lironi nga vjesi lumëtëris Ankthi, edhe kam menu që me bërë dhurat për tre personat cilët mundin me kënë të vujt për situatës së Ankthit. Janë tre që do t'a kenë krejt falas, do kenë aksesin dhe do kenë mundësi me punu, plus do kenë edhe asistencën time nëse do kenë nevoj. Zgjidhet ose të do ta marrin falas. Do ta marrin falas, janë tre persona, për momentin do të zgjedhim tre, mrapa noshta, pse jo, sikur se kemi marrë falas për Zotit edhe mundin na me dhanë, por për momentin janë vetëm tre. Si, kush mund t'jen ata persona? Tani, unë e bëj këtë pyetje në mënyrë që se cili ta pyes veten, a kam unë nevoj vërtet për këtë kurs? Apo ajo që ka është më rëndësishmja, a njoh unë dika që ka nevoj për këtë kurs edhe mund të na e sugjeroj? Pyetje fantastike, vërtet. Tash, unë e kam bërë në formën që t'aplikojnë për mes një linkut, do të thotë, në rjetë. Dhe se cili nga ne mundet më apliku, dhe kur bëne aplikimin, në ka një hapsirë ku mundet me të regu pëse dojnë më apliku. Nëse ka ndonjë simptom, ka ndonjë reagim, apo ka një person të ofert, ose që e njohin që mund ketë disa lloj situata cilat mund t'i shkojnë fix edhe mund të kenë zgjidhje aty. Dhe unë do të zgjedh tre që do të kenë më shumë ti nevoj, do të thotë në varësi të situatës që ato do të përshkruajnë simptomave, pak edhe intuitës teme me kuptu se qa fshihet mas aty në fjalëve, dhe më thanë është natyrë besoj çdo psikologu, unë do t'i përgjigj ata që mund vërtet do kejnë mas shumë ti nevoj. Edhe kjo është... Ku mund të kenë njerëzit aksesu shmërin për të ardhur tek ti, apo si? Si mund të vinë tek ti? Munden përmes website-it gefalbania.com, por gjithashtu edhe në rrjetet e mia sociale, Erisa Bojari, Gef Psychologist në Instagram, Facebook, kudo munden me gjetë. Edhe është linku ku munden me apliku edhe me do të thotë me bë pjesën, me marr pjesë. Mrapa besoj që te në fund të muajit, e kam shtyrë që të keshin mundësi edhe shikuesit e juaj të përfitojnë nga kjo pjesë. Munden në fund të muajit, pastaj ne do ta zgjedhim tre personat më të nevojshëm që do ta kenë aksesin për kurs. Dhe këta persona do të kenë akses në kursin online, po për do të marrin atë, por mbase ti përmend edhe nëse kanë nevojë mbase për ndonjë këshill apo ndonjë lloj asistence po, pak më specifike, edhe këto e përfitojnë falas. Do ta kenë të mujtën, po, është e vërtet kjo. Do ta kenë të mujtën. Me siguri, por do flasim mrapa për kjo, që çiftoj ndërkohë shikuesit që na ndjekin të pak minuta, me siguri do kenë mundësi edhe një bonus tjetër, por që mrapa do ta. Kjo mbetet për të parë. Fillimisht kjo është ideja, pra për të marrë kursin falas edhe një lloj asistence nëse ata kanë nevojë. Të gjitha ata persona të cilët njohin dikë që vërtet kanë nevojë për të asistuar në këtë kurs online i cili flet se si mund të përballemi me ankthin. Tani ne jemi në fillim të vitit, Erisa, edhe a është ankthi i kudo gjendur në këtë nisje, sepse zakonisht nisjet shoqërohen pak me situata jo fort komode, një nisje viti nuk është gjitha që letë. E drejt. Po, në këtë periud, ankthi është një sensibiroz dhe të kena gjithë punë në përkohë. Mos, që është këj lajmë. Por nuk është, realisht nuk është për të friksu. Fakti që e njofim edhe e dim që është nuk na frikson për kunër, zi na rritë vigilencën e na jep mundësi me kërku ma shumë, me kënë ma fleksibel edhe menagjimin e ti. Është e vërtet se filimi vitit, është si puna e filimit vjeshtës, kur ikun tonë e migrantat, marruin pushimet e njëta gjashtë edhe me filimin e vitit. Marruin pushimet, do t'i kthena rutinës, do t'i kthena
disiplinë, me dashje ose pa dashje, edhe kjo shkakton pak presion. Edhe nëse nuk e kena për shembull vigjilencën për të ndryshuar shumë shpejt nga pushimet në punë ose aktivitetet e tjera ku shkallë fëmijë ditë, që ashton kohën të vrapu, atëherë është pak e vështirë menaxhimi. Po nëse kena vigjilencën, kena aftësinë për shtatëse të mëdha, do të thotë ne kena mundësi me shku më një herë sipas situatës dhe me kanë më më lehtë, po themi, por ka një proces si merret më lehtë jeta, kështu që. Ti po thua duhet kemi vigjilencën, por si ta kemi ne vigjilencën për ta kuptuar që mbase nuk po e bëj aq mirë këtë kalimin. Me të drejtua, ka persona që mund kenë fëmijë, aq më tepër kjo periudha e gripit, e nisjes edhe një herë të punës vrrushëm, angazhimet e fëmijëve, angazhimet personale, angazhimet familjare, mbase ndonjëherë edhe vështirësi, duket sikur po flas vetëm për gratë, por jo, është edhe për burra të njëjta gjë. Absolutisht, e njëjta gjë. Po, si t'jena vigjilent? Është një pyetje që na vërtet na çon shumë në vetit. Vigjilenca në fakt nuk vjen më njëherë, është e vërtet, edhe puna me vetin nuk është më njëherë. Kështu që prandaj edhe i mësojm shumë kësaj pjese që të punohet me veten, të lexojnë librat e duhur, të punohet me psikologun ose me trajnerin që punojnë për zhvillimin personal. Pse? Sepse në këtë moment, duke punu vazhdimisht, ke arrit me zhvillu aftësitë personale dhe me kenë vigjilent në një moment caktum, pas të e në gjdo situatë. Kurse, si tjena në këtë moment, unë e vërtet i fitoj se cilin shikus, dëgjus, që ndosha që na dëgjon vetëm, që tjenë nalën, shpesh herët nalën me vedin edhe të menojnë ku janë pikat e mija të dobta, ku janë edhe pikat e mija të forta, edhe të kërkoj me punun. Është pak e vështirë vetëm, sepse duhet një strategji mbi këtë gjë. Mendja ka nevoj për një rrjedh pune, nuk bëhet ashtu me një herë. Por, le ta bëjnë, nuk janë asnjë herë vonë. Në këtë moment, le të fillojnë të kërkojnë me patë vetja, me punu me vetin sa do pak, të kërkojnë ndihmë se nuk është marrë, sigurisht. Pikërisht, tani ndihma është e kudo gjendur. Edhe nuk është se ne gjendemi lehtuar, sikur ishim në një periudhë para shumë vitesh, nuk ishte as shumë lehtësi aksesueshmërie tek psikologët. Tani psikologët mund bëhen fare thjesht miq, mund kërkohet një lloj këshille, por unë dua të mbetem gjithmonë në kuadrin profesional. Absolutisht po. Duhet gjërat të kërkohen në mënyrë profesionale, jo më një këshill miqësore, jo më një bisedë me një mik, që edhe ato na ndihmojnë her pas here. Po. Por nuk është e njëjtë. Por nëse e shohim që nuk po na nuk po kemi rezultatet e duhura dhe nuk po e marrim vetëm ashtu siç duhet, atë mendoj një ndihmë e specializuar do të ishte adapte për situatën. Absolutisht po, shumë e drejtë. Absolutisht po. Është diçka që na duket është duke i kjo, kena thënë edhe herë tjetër që ja duke i ndryshu pak a shumë ato botë kuptimet tona, por gjithsesi nuk është më luks. Është domosdoshmëri. E vërtet. Dhe miq na i dim, na ndihmojnë dhe jemi falendërues për kohën e për krejt, por në fund nuk janë profesionistët. Edhe t'ja kemi profesionistin në miqësi, nga një herë nuk duhet të na ndihmojnë në atë aspektin profesional, duhet ta rregullojmë. Po duhet të mbajmë gjërat në mënyrë po, distante në mënyrë që të kemi rezultate të duhura. Esat. Kush mund të preket më shumë nga ankthi i këtij fillim viti? Po flasim për këtë nisje viti. Këton. Të gjithë. Asnjëri nuk është imun? Jo. Fatkeqësisht jo, por edhe fatmirësisht jo, sepse kështu në këtë mënyrë kena mundësi me urrit më shumë. Edhe nëse na bie ndonjë hije, pakënaqësie siç mund ta shoqërojmë për shembull ankthi, kena mundësi me urrit. Japim vetit. Edhe situatat e vështira na japin mundësi me urrit. Pikrisht sikur fara kur mjellet në tokë, është në terr. Derisa i duhet ajo errësinë për me bitë me dalë dritë. Kështu që edhe në momente errësine na duhen raste të tilla për me bitë, me dalë. Pra të mos friksohemi dhe të mos mendojmë se është fundi i botës nëse po kalojmë një moment vështirë. Absolutisht jo. Po ta shohësh për shkak fjalën frik, në anglisht fear, unë nuk asaj jam në anglisht volse perfekte, por gjithsesi, kena shpres. Fakti që fear do të thotë false evidence appearing real, do të thotë shfaqje false që duken si të vërteta. Tash ç'e fitojmë na nëse kena frik? Dhe ç'a fitojmë na nëse fillojmë parashikojmë çdo lloj skenari të mundshëm negativ? Nuk është për me, mos me kenë me kam tokë, por ç'a fitoj? Linë pytja. Ti mund t'jesh, sigurisht e ke intuitën e zhvillume dhe gjitha dhe ke mundësi që noshta ti parandjesh situatat, pa tjetër se ne jemi shumë qenje të pasuna. Po në anë tjetër frika që të qitë. Që që absolutisht jo me pas frikë, por me kenë të qitë. Gjana cila do të ishte një këshill e jotja për t'ia dhënë të gjithëve tashmë në mënyrë të përgjithshme? Është pak e vështirë kjo, por ne na shikojnë të gjitha grup moshat, na shikojnë të gjithë target grupet e njerëzve, kështu që një këshill për një nisje të mirë, një nisje të shëndetshme të këtij viti.
e vërtet që nuk është e lehtë për secilin grup moshë edhe secilin po themi nivel rritje të personave, por ajo që është shumë e rëndësishme është fikse ajo, mos më pas frikë. Tash, është e thjesht, mu thonë, mos me pas frik, është pak e vështirë, realisht, mos me u bom, që realisht mos me pas frik, por çfarë ndodh? Për shembull, nëse kena të bëjmë me fëmijët edhe me moshat e reja, a shumë rëndësishme që rrjetet sociale të eliminojnë sa tjetë mundur, sa tjetë mundur. Jam duke kërkuar diçka që teknologjia është. Po, që këtu bërë armiq. S'ka problem. Që këtu më prejmë shpatat. S'ka problem. Sepse, e di pse e them këtë, sepse na që fokusojnë edhe na largojnë nga fokusi me vetën tonë. Fëmijët është shumë rëndësishme të rritë të lexojnë librat e mirë, ose të bëjnë aktivitetet, gjonat nga një herë që kemi pas një të kalume, lojnat e thjeshta kanë kënë shumë zhvilluse, qoftë motorikës, qoftë zhvillimit personal, qoftë psikikës, kanë nëzit kërim të rinë. Që shë sot, për shembu, rritët sociale nuk e japin shumë mundësin me nëzit kërim të rinë, dhe kur nuk nëzit e të kërim të rinë, këna të bëjmë me një tendencë matë të madhe për mëra, për stresit të anë, këtë tjerë tjerë. Që që këshila e me kërësorat, mos me pas fri, me rritë sa më shumë qëtësin, ama në mënyrë të më njëherëshme me fillu me punu me vetit. Nuk është aq e lehtë. A nisoj me dal nga krevati ngrohtë, me dal jashtë akuatura borë, por gjithsesi duhet më bë. Është çështje jetike, duhet më punu me vetin. Le të jetë si objektiv kryesor i shikuesve për këtë vit puna me vetit. Që vërtet një ndër punët më të vështira, por më të domosdoshme. Më domosdoshme. Dhe më që po flasim për objektivat e këtij viti, cilat janë disa nga objektivat e tua, në trego pak, apo sfide që ti dëshiron të te kalosh, apo pikat që ti dëshiron të mbrish? Shpytje mrekullueshme, nuk e di nëse mund përgjigjem 100%, sepse janë disa objektivat që realisht i kam shkryt, është të rëndësishme mi shkryt me një i harën gjanat, edhe kjo është një këshill tjetër, falas, por kam edhe në objektivat edhe kam po disa situata që du mi arrit me veten. Do të thotë, një për tyne është rritja ma shumë, personale dhe profesionale, që do të thotë me të kalu një gjoha, një tjetër, që tash nuk përbër publike, por një pjesë është edhe pjesa e frikës, për x gjoha. Që që edhe unë kam për ta të kalu atë pjesë, edhe e kam si objektiv dhe e di që do të arri, sepse është një punë konsistent në mënyrë të vazhdushme të përdiqme. Një objektiv tjetër që është i ofert në kohë, është se jam duke punu për një libër. Pjesa ime e preferuar, libra. Me siguriti do t'jesh pjesë. E deklarova live kështu për herë të parë. Është një libër. Sa të lumtur kur marrim live kështu për herë të parë. Ekskluzive. Edhe më tepër. Është një libër që do të jetë e-book, electronic book, edhe do të flasë po ashtu për ankthin, dhe do të jetë edhe një zgjerim edhe më i madh. Pra pak më në rrënjët e ankthit. Do të thotë, trajnimi është një plotësi edhe është një informacion i plotë edhe i sakt edhe shumë i gjanë. Kurse libri do të vazhdoje si zgjatim fizik, po të minjajtë, edhe së është elektronik book, por mund të printohet. I temave që do të thotë, si mund, në lidi me ankthin, që do të thotë kjo? Se si një mund të menagjojmë, për tash aty ka disa gjëra ma konkrete. Do të thotë, librat, do të jetë një, sepse edhe të kursi e kemi se cilat libra janë, që ndihmojnë kundër ankthit, por në libër do të ketë disa tituj të tjerë plus, do ta zgjerojmë si pjesë. Muzika që ndihmon kundër ankthit, aktivitetet fizike, ushqimet që ndihmojnë kundër ankthit. Edhe ushqimet ndikojnë. Absolutisht, ngjyrat e shumë elemente të tjerë që ndihmojnë kundër ankthit do të jenë tek pjesa e librit. Është fjala ankth, nuk është domosdoshmërisht me kanë raste shumë. Edhe për ne që përjetojmë një stres mbi shtumë raste të caktuara, puna orarit për shembull të nxit edhe të është një stresor që të arrit nivelin e stresit. Edhe ne kena nevojë për këtë libër, kena nevojë për këtë kurs. Nuk është patjetër vetëm ata që janë duke kalu realisht situata ose ata që panikojnë shumë të shpeshta. Kur e morë vendimin për të kaluar nga kursi tek një ibu? Sa po është lançu kursi? Po. Sa po është lançu kursi e ka marrë si vendim, sepse dija se çfarë ndodh kur ne punojmë në audio, do thotë e trajnohemi përmes më MP3 që po. Në format audio, e dëgjojmë kursin, që kena nevojë tjetër për ta plotësu ma shumë trajnimin që i bajmë vetit edhe me lexu, me shiku. Pra ne marrim informacionin përmes dëgjimit, përmes shikimit, përmes shpejtë. Është ndrysh kur e lexon, kur e prek si diçka fizike. Edhe ajo që në vërtet ju këshilloj të gjithë njerëzve, është që ta printojnë librin, kur ta marrin, ta printojnë, sepse kanë mundësi me shpëtu, kanë një tjetër energji kur është i printuar, po, kanë
një tjetër impact, edhe ka një tjetër informacion që shkon përmes shikimit në vetdijen tonë. Përgatitja e këtij libri mori shumë kohë? Është duke punu akoma. Është në proces. A jemi ende duke punuar? Është në proces. Është pra një prej objektivave të afërta që mendoj se ndoshta maksimumi do jetë muaj tjetër gati. Pra muaj tjetër. Është një punë intensive, besoj? Absolutisht po. Në përgatitje, në redaktimin, në absolutisht. Është e vazhdueshme, do të thotë çdo ditë ka katë kohën ku unë ulem edhe punoj me fokus, se vërtet kjo është një gjë që nuk bëhet ta bëj edhe tiku. Jo, është një gjë që don shumë fokus, çdo element ta punoj, çdo gjë ta di se çfarë do t'japësh, çfarë do shkojnë te klienti jot, në mënyrë që pikërisht kjo gjë ta bëjë efektin që duhet. Që mendoj se mund tjetër do tjetë gati, po është në proces. Është proces. A është lehtësisht i aksesueshëm se njerëzit nuk janë shumë familjar me teknologjinë? Jemi shumë familjar me rrjetet sociale, ama me teknologjinë kemi disa problematika. Flas këtu për target grup moshat të caktuara. Do të kenë mundësia ta të kenë një qasjet lehtë ndaj këtij libri? Po, sepse për shembull libri do të jetë edhe në gefalbania.com sigurisht aty. Edhe përmes emailit ata kanë mundësi, do të thotë momentin që e blejnë librin, dojnë të jenë pjesë, përmes emailit aty në mënyrë herë shkon emaili edhe kanë mundësi që më një herë ta shkarkojnë, jep një link download edhe vetë shkarkojnë. Vetëm shkarkojnë. Edhe në telefon nëse dojnë ose në kompjuter dhe e printojnë. Me një materi për shembull nëse kena bëjmë prindëri tonë, 50-60 vjeç e sipër, jo se nuk i dinë, por për me pas më të lehtë. Pak më kollaj. Po, me një tri mundën lehtë ose te kancelaria e printon edhe shkret e thjesht. Pra është shumë e thjeshtë. Absolutisht po. Natyrojmë shumë suksese. Faleminderit. Ne zipresim të shohim këtë e-book edhe ta diskutojmë edhe po, në studio. Po. Unë mendoj që kam e kanë një gjë vërtet shumë e mirë me impakt të madh. Edhe jam shumë e gëzuar që do ta kesh aty mundësinë e pas aksesit. Faleminderit. Jam vërtet shumë e lumtur dhe me zipo pres. Do ta diskutojmë, do të jetë takimi i radhës. Okej. Okay. Do ta lëmë tash, do ta skeduloj. Patjetër. Edison, falenderoj shumë e dashur për kohën, por mbi të gjitha për këtë dhuratë kaq të shmuar që ti po i bën tre personave. Keni kohë deri në fund muaj, mendoni, shkruani dhe tregoni nëse vërtet keni nevojë për të aksesuar tek ky kurs online për të menaxhuar ankthin, për ta e them ndryshe për ta lehtësuar sa do paketën tuaj. Faleminderit edhe shumë suksese. Faleminderit shumë zemër, të urojti shumë suksese edhe secilit person që na ndjek, sepse me të vërtetë kur na ndjen na mirë veten, atëherë çdo gjë është më e lehtë, çdo gjë është më e bukur. Kështu që vërtet uroj shumë dashni në zemrën e secilit. Faleminderit edhe ju miq që keni përcjellë një intervistë të tillë. Urojmë ta kemi merituar privilegjin e kohës suaj.